Atëre përshëndetje të gjithëve, pra të gjithë ata që janë të shqetësuar, jam me Vittorio Sgarbin, që gëzon shëndet të plot, sa po kemi vizituar Butrintin, Sarandën sigurisht, Kirokastrën dhe sa po mbaruar vizitën tonë në Tepelen dhe jemi duke udhëtuar drejt Beratit. Do t'ju përshëndes të gjithë, ndikon saluto. Si, tutto perfetto, il momento migliore è stato quando ho fatto il bagno con quelle onde meravigliose che mi hanno per un attimo travolto, ma poi sono uscito più forte e più nudo di prima, quindi nulla di grave, e mia figlia mi ha aiutato a uscire dall'acqua, quindi è stato un momento, un battesimo anche quello, un battesimo albanese. Ju përshëndetje të gjithëve, gëzon shëndet të plot për të gjithë ata që janë të shqetësuar.